Mirëmbrëma nga emisioni Fjejete. Ky emision është për fotografin. Njeriu ka bërë gjithmonë përpjekje për ta ndalur kohën. Dikur me një gëdhëndje në gur, pastaj me penel, e më pas me kamera, ndërsa sot me telefon. Ndoshta në fillim ishte frika se momenti i lumtur do t'ikte e nuk do të kthehej më. Pastaj u shtua edhe dëshira për ta ruajtur atë gjën e bukur, atë momentin e bukur, që do doje mos ta harroj asnjëherë. Kështu lindi fotografia si një përpjekje për të kapur të përkohshmen. Dhe në çdo shkrepje, njeriu shpreson që sidomos ai moment do jetoj pak më gjatë. Por në të njëjtën kohë, çdo shkrepje është një pranim i heshtur se koha po ikën. Psikologët e dinë mirë se pas çdo dëshire për të fiksuar një çast, fshihet një emocion që nuk do të zëvendësohet më. Një emocion shumë i rëndësishëm. Njerëzit fotografojnë jo sepse duan të kujtojnë, por sepse kanë frikë të harrojnë. Fotografia nuk është vetëm luftë me harresën. Është betejë me kohën. Njeriu që shpesh është i qeshur, i lumtur, i frikësuar, i dëshpëruar, i qetë. Do doj t'i ruaj disa nga këto momente të fiksuara diku. Sepse fotografia më shumë se çdo formë tjetër arti e vë njeriu përballë vetes në momentin kur është në një rol. Nuk ka rëndësi, është i sinqert apo performues. Është roli që ai ka zgjedhur në atë moment. Ka një sekond të çuditshme mes asaj që njeriu sheh dhe asaj që njeriu vendos të fotografojë. Në atë sekond, truri, zemra dhe narcisizmi sigurisht bëjnë një kështu mbledhje bashkë dhe shtrojnë disa pyetje. A ja vlen ky moment? A duke mirë? A do e ruaj kështu siç po e shijoj? Dhe nëse përgjigja e menjëhershme është po, atëherë vjen shkrepja. Nëse jo, vjen një shkrepje e cila fshihet. Klikimi, shkrepja, është një akt kontrolli. Në një botë ku gjithçka ikën, koha, njerëzit, trupi, dashuritë, fotografia duket sikur është e vetmja mënyrë që ne zgjedhim për të thënë prit edhe pak muzikë. Është një formë e butë rebelimi. Një lloj magjie naive që thotë, nëse e fiksoj këtë moment, ndoshta nuk e harroj kurrë këtë moment. Por shkrepja e fotos së dashur në një moment tjetër nuk kuptohet po njësoj. Sepse në momentin që ndalojmë për të bërë foto, nuk kemi plotësisht në atë moment, nuk po jetojmë tërësisht atë moment, jemi zhvendosur në një të ardhme që gjithashtu përpiqemi ta kontrollojmë përmes ndjesive të sotme. Njeriu që qesh për kamerën nuk është më ai që po e ndjen çastin, por ai që po e performon atë. Fotografia kap trupin, por jo frymën, jo aromën, jo ato mikroproceset e vogla që ndodhen në një komunikim njerëzor, ose ato ndjesitë e bukura, ose jo aq të bukura që përjetohen në atë moment. Shpeshherë në terapi, kur e përdor si teknikën e fotografive. Kur flasim për fotografit, njerëzit përmendin fjalat më të shpeshta që përmendin janë kujdes, dashuri, mall. Pavarësisht se nën to, sidomos pas viteve 2000, ka dhe një fjalë tjetër që nuk thuhet, por është aty, që është kontrolli. Ne fotografojmë për të zotëruar kohën, emocionin, njeriun përballë, veten në pasqyrë. Dhe kur e lëm aparatin apo celularin me një anë, ndjejmë ndoshta një lloj boshllëku që përndiqet nga kjo nevoja për kontroll. Sepse nxitojmë të shohim si ka dalë. Duhet përdorim filtra?
A ja vlen ta postojmë? Në kohët e sotme, më shumë se sa fotograf, jemi roje të kujtimeve që nuk kemi kohë t'i kujtojmë. Kemi albumet të tëra me qaste që nuk i kemi jetuar, sepse ishim shumë të zënë duke i kapur ato në foto. Pa dashur, deformojmë dhe kujtesën. Sepse kujtesa është e pasur në disa imazhe që ne e kujton celulari, por e varfër në përjetime. Kjo është arsyeja pse ndoshta disa foto të vjetra kur hapim albumet që na kanë bërë prindrit kur kemi qenë fëmijë, përveç se i prekim, fotot që shohim shumë të hershme tona na prekin më shumë se këto të rejat, që mund të jenë me filtra, kemi dalë bukur. Ke iden pse të pëlqejnë kaq shumë këto foto? Sepse ishim aty në atë moment. Nuk kishim mësuar të bënim poza për jetën. Jetonim momentin, jo të ardhmen. Jetonim si dukemi në atë moment, jo si do donim të dukeshim në të ardhmen. Dhe kjo më çon në një moment tjetër. Të gjithë ne kemi fotografi që nuk ekzistojnë askund. As në telefon, as në albume, por që janë në mendjen tonë. Një imazh që të vjen në mendje sa herë që dikush të pyet, si ka qenë fëmijëria jote? Cili është kujtimi yt i parë? Pikërisht, në atë kujtim është një moment që ti as nuk e dije që po e ruaje në mendje. Ai çast që nuk e ke fotografuar asnjëherë, është i fotografuar, sepse janë ndjesitë e trupit tënd që e mbrojnë edhe nga harresa. Në disa nga këto foto që nuk janë të printuara askund, por janë në mendjen tënde, vjen ndonjë ndjesi ngrohtësie, dashurie. Është si drita e pasdites që hyn nga dritarja kur je duke bërë dashuri. Është si aroma e sapunit të nënës. Është ai zëri që thriste herë me butësi dhe herë me nerva. Janë ato të bërtiturat në përlagje. Janë lojrat me letra, lojrat me top. Janë këto imazhe që të shoqërojnë gjatë gjithë jetës. Është takimi i parë me motrën ose vllajnit e porsalindur. Këto janë ato fotografi që mbartin siguri. Ato që na japin atë ndjesinë e ngrohtë, që jeta mund të jetë e thjeshtë, e bukur dhe plot me ndjesi. Janë këto fotografi që të kujtojnë se ti ke një histori që jeton me ty, pavarësisht nëse ti e kujton ose jo me shumë detaje. Natyrisht, në këtë album të paprintuar fotografish, ka edhe foto që mendja i ka ruajtur edhe pse të sëmbojnë, të dhëmbin. Për shembull, një foto që të kujton nervozizmin e prindërve, ose lëndimin që ke marrë atë mbasdite, vështrimin kritik të dikujt. Dhe zakonisht edhe fotografish shoqërohen me një ndjesi fizike që është si mornica, një ftohje në trup. Sepse të kujtojnë një kohë që dikur, si fëmijë, ke bërë diçka dhe ke vuajtur shumë. Është e habitshme se si mendja i fikson këto detaje me një saktësi mizore. Ndonjëherë janë kujtime që nuk kanë ngjyra, kanë vetëm tension. Por në to nuk jemi spektator. Na ato foto ne jetojmë, sepse trupi reagon sa herë që i kujtojmë. Dhe kjo është ajo që ne quajmë në fushën tonë psikologjisë kujtesë emocionale. Trupi ruan ndjenjën që shoqëroi çastet, por jo faktet. Nuk kujtojmë eksaktësisht çfarë u tha, por si u ndjem në atë moment. Dhe këto fotografi të brendshme na ndjekin gjithë jetën. Si një dosje që hapen sa herë përjetojmë diçka të ngjashme. Kujtimet
e gëzimit janë të buta dhe lëvizin me dritë. Ato të trishtat janë të ngurta, të palëvizshme, kështu si foto të mbetura në errësirë. Frika ka gjithmonë kontrast të lartë. Trupi ka kornizë të ngushtë. Dashuria, në kujtesë, ka gjithmonë një sfond të mjegullt, si për të mbrojtur nga fakti që nuk zgjatej. Në disa studime, tregohet fakti se imazhi është mënyra më e natyrshme për njeriu që të mund të përpunojë ndjenjat që nuk gjejnë rrugën për t'u thënë në fjalë. Kur truri nuk arrin t'i shpreh, i kthen në figurë. Ndaj dhe shumë njerëz që nuk kanë fotografi nga fëmiria, kujtojnë çdo detaj të një momenti të caktuar. Kjo është mënyra që pavedia jonë thotë, kjo ishte shumë e rëndësishme. Dhe nëse e shohim me kujdes, se cila nga këto foto ka një funksion, janë ato momentet e gëzimit kur ja ke dalë, ato të frikës, ato të dhimbjes që të kujtojnë se ke vuajtur edhe kur nuk e dije kuptimin e fjalës vuajtje. Prap ato të dashurisë të kujtojnë se ti mund të duash, edhe kur ti mendon se ke hequr dorë nga ky sport. Ne rralli tregojmë këto foto, sepse nuk kanë ngjyra, nuk kanë korniza, por janë këto fotot e jetës sonë. Ato që na formojnë më shumë se çdo album i printuar, se çdo foto Instagrami apo Facebooku apo Snapchati. Në to jemi të pa përpunuar, pa poza, pa filtra, pa like. Janë foto që trupi ka bërë kur shpirti ishte shumë i lirë, shumë i pastër. Aq sa nuk kishte nevojë fare të fshihej. Ndërsa sot, në një botë ku çdo emocion kalon përmes një filtri, nuk e dim çfarë duhem të besojmë. Ndoshta këto janë ato imazhe që kemi ruajtur nga fëmiria jonë, të vetmet të cilave mund të besojmë. Ato nuk i tregojmë dot, por ato i kuptojmë. I kuptojmë sepse i kemi bërë dikur, kur ne dinim si t'jetonim. E në këtë moment, hajde, ndoshta kënga fotografia do i shkon tek këtij çasti. Rikthehemi në emisionin Fije Jete. Për ty që je duke ngarë makinën, sot po flasim për fotografinë. Pjesa e parë e emisionit ishte për fotografitë që kemi ruajtur në kujtesë. Ato që kujtesa jonë emocionale nuk i fshin dot. Në këtë moment do të flasim për nevojën për të ndalur kohën. Sepse ti e di që ka njerëz që bëjnë fotografi të çdo gjëje. Të ushqimit në mëngjes, të filxhanit kafes, të hijeve në mur. Jo se duan t'i tregojnë, por duket sikur kanë një ndjenjë të brendshme që se shpjegojnë dot. Kështu sikur frika se ka diçka të vogël që tani duket e parëndësishme, por që ndoshta një ditë do u mungojë. Në disa studime, u vure se njerëzit që vuanin nga ankthi ose depresioni filluan të bënin fotografi për të gjetur arsye ose kuptime që në jetën e tyre ato nuk i gjenin dot. Ose thjesht si motiv për të dalë nga shtëpia. Dhe në këtë proces, u vure diçka tjetër që fotografia të mban të lidhur me botën. Jo përmes teknologjisë, sesa përmes vëzhgimit. Këtu po flasim për ata njerëz që fotografojnë shumë nga ato që shohin. Është mënyra e tyre për të mbajtur kontaktin me botën, për ta kthyer këtë moment shumë të rëndësishëm, për të mos dashur për ta harruar. Ndoshta jo vetëm këtë moment, por dhe ndjesinë që të jep ai moment. Për shembull, një kolege ime më tha para disa ditësh që
kujtonte që ishte ndalur në rrugë për t'i bërë fotografi një familje milingonash. Dhe ndjesia që fshihet pas kësaj fotoje është ajo e familjes, sepse është një njeri që e do familjen, si familjen që ka ardhur dhe atë që ka ndërtuar. Fotografia është mënyra se si është një formë që ne përdorim për të kuptuar botën. Domethënë, kamera, qoftë e celularit apo aparatëve fotografik, bëhet si një mjet meditativ që e detyron syrin të ndaloj, të përzgjedh, të vërej. Në një realitet që na kalon përpara si me një shpejtësi të frikshme, si një lumë, fotografia duket si një akt rezistence kundër sipërfaqësisë, si një mënyrë për të thënë, dua të shoh pak më thellë. Kjo është nevoja për t'i dhënë kuptim, për të gjetur kuptim edhe jashtë vetes. Për të kuptuar marrëdhënien me botën, me njerëzit, me natyrën, me përkohshmërinë. Njeriu bën foto të një fytyre të dashur, të një rruge bosh, të një drite që bie mbi një mur, sepse ndjen se aty diçka flet për të, por nuk di ta thot me fjalë. Fotografia në këtë kuptim është një përpjekje për t'i dhënë formë dhe trajt emocionit. Por edhe këtu ka një rrezik. Kur kërkojmë të kuptojmë botën vetëm përmes imazheve, mund të ndodhë të humbasim marrëdhënien e vërtet, të tashmen me të. Sepse sigurisht që ti e di, botën nuk mund ta kuptosh duke e ndalur nëpër fotografi. Ashtu sikur dhe jetën nuk mund ta kuptosh duke e kontrolluar. Kuptimi merret kur lëvizim, kur jetojmë, kur ndërveprojmë, kur përjetojmë, kur shihemi në sy. Ka dhe një perspektiv tjetër për ta parë fotografinë. Është një mënyrë për të ndalur humbjen. Jo humbjen e njerëzve, po humbjen e çastit. Kur ndjen se koha rrshket, vrapon. Nevoja është që të kapësh momentin, atë dritën, atë frymëmarrjen, si për të mbajtur kështu provë se ti në atë moment nuk ishe i padukshëm as për sytë e tu. Ndaj bëjmë një foto për ta parë më vonë, si një përpjekje për të kthyer në atë moment që bëjmë foton. Por për fat keq bëjmë kaq shumë foto sa humbasim edhe ndjesinë, edhe momentin. Pse ka njerëz që fotografojnë gjithçka? Ushqimin, qenin, filxhanin me kafe. Pse është kaq e nevojshme që gjithçka të ekzistojë si imazh? Duket sikur ne nuk duam thjesht të kujtojmë se çfarë ndodhi. Duam të përcaktojmë se si ne duam ta kujtojmë. Ky është një fakt që kompanitë që prodhojnë celularët e fundit kanë memorien deri në 1 terabajt, sepse kanë kuptuar shumë mirë që ne njerëzit nuk fotografojmë vetëm për shkak të narcisizmit, por dhe nga mungesa e dëshmitarëve në jetën tonë. Qofshin në këto momente edhe të frikës, edhe për të ardhmen, duket sikur duam të parandalojmë humbjen në të ardhmen. Sa foto ke në telefon, që ti nuk e di pse i ke në telefon? Në një botë ku gjithçka vrapon, ndodh që ne ndjejmë që askush nuk është aty për ne. Askush nuk e di çfarë ndodh me ne. Dhe në këtë moment kemi zëvendësuar veprimin. Nuk telefonojmë dikë për t'i thënë që më mungon, më ka marrë malli. Po bëjmë një fotografi si për t'i thënë vetes, shiko se nuk je vetëm. Dikush do e shoh këtë foto. E dim shumë mirë që askush nuk do e shoh atë foto. Kur bën një foto të diellit në mbrëmje,
duket sikur mesazhi është: unë po jetoj në këtë moment. Donë se e gjenë celularin të mbushur me foto perëndimi, ose dhe lindje se ka njerëz që e kanë qef lindjen e diellit. Që nuk din as momentin, as çfarë kanë ndier në atë moment. Ama ka qenë një nevojë për ta shkrepur foton në atë moment. Kur i bën foto gatimeve dhe i poston direkt në Instagram. Kur i bën selfie vetes, foto vetes. Dhe këtë e bën disa foto, disa shkrepje, nga disa kënde, në disa drita. Dhe në gjithë të proces, ti nuk e kupton që ajo që po kalon është koha jote. Koha jote për një foto që nuk thot asgjë. Sa do e bukur të ketë dalë si foto, nuk thot asgjë. Fotografia është bërë një dialog me vete në mungesë të tjetrit. Qofshin fotot e ushqimeve, qenit, kafes, selfit. Janë një përpjekje për të marrë dëshmitar, për të marrë like nga dëshmitar të tjerë jashtëje, të cilët kur e japin atë like, kam frikas nuk e shohim në vëmendje atë që e duke bërë. Është një mënyrë për të ndjerë se dikush, qoftë vetja apo të dëgjon ose do ta kujtoj këtë moment në të ardhmen. Është e trishtueshme, por dhe kaq shumë njerëzore. Jetojmë në shekullin ku kemi më shumë imazhe se çdo epokë tjetër, por në të njëjtën kohë jemi dhe më të paparët, më të pavënë ret, më të padukshmit. Fotografia është bërë shoku ynë, dëshmitari, ndonjëherë dhe rrëfimtari i udhëtimeve tona dhe i ditës sonë. Psikologjikisht, kjo sjellje lidhet me nevojën për të krijuar kontroll mbi ekzistencën. Kur nuk kemi dikë me cilin ta ndajmë çastin, bëjmë foto që çasti të mos u zhduket pa gjurmë. Sepse kemi ndjesinë që harresa është më e frikshme se vetmia. Në këtë kuptim, fotografia është forma moderne e lutjes. Një mënyrë për t'i thënë kohës, më ruaj, mos më zhduk. Por nëse do e shohim me një sy kritik, kjo është edhe ironia e epokës sonë. Sepse sa më shumë fotografojmë për të mos u ndjerë vetëm, aq më shumë e ushqejmë këtë vetmi. Sa më shumë komunikojmë me ekranin, aq më pak me njerëzit. Dhe ndaj ne kemi shumë foto, por jo aq kujtime. Sepse kujtesa kërkon marrëdhënien me njerëzit, jo me një kujtim që nuk thot asgjë. Një kujtim nuk lind nga fakti që ti ke bërë një foto, por nga një emocion, nga një njeri që e ndan me ty atë çast. Edhe në rastet kur ky njeri nuk është më aq i rëndësishëm në jetën tënde, ai moment është i rëndësishëm sepse ai njeri ka qenë dhe është pjesë e historisë tënde. Kur marrëdhënia mungon, fotografia bëhet dëshmi e vetmisë sonë. Në këtë kuptim, çdo telefon i mbushur me foto është edhe arkivi i vetmisë sonë moderne. Një mënyrë për të ruajtur çastet që askush nuk i ndau me ne dhe për t'u bindur se jeta po ndodh edhe kur nuk ndjen më praninë e tjetrit. Ndaj dhe fotografia kthehet në një mjek psikologjik për të kontrolluar të tashmen dhe të ardhmen. Tentativë është, sepse nuk e kontrollon dot. Kemi edhe një nevojë për pushtet mbi kohën duke bërë foto, sa më shumë foto. Tani jemi ne që vendosim kur fillon dhe kur mbaron një çast. Natyrisht e di që ky është iluzion. Fotografia nuk e ndalon kohën, e riorganizon atë. Na lejon të besojmë se jemi të lirë, ndërkohë që na mban të ngujuar brenda një çasti që është i ngrirë. Është një burg imazhesh ku jeta nuk ka jetë, por është
e varur, është pezull në pritje që dikush do e shikojë. Sa më shumë foto kemi, aq më shumë rrim të lidhura pas tyre, si të burgosur në një kujtesë falso. Njeriu modern do lirin, por i trëmbet paqes që sjellë ajo. Prandaj sjell një burg me ndriçim të mirë, si fotot që bëhen në drita të caktuara. Rrallë herë kërkojmë dritën reale kur bëjmë foton. Kjo është përpjekje pavetdijshme për të zbukuruar frikën e të qenit i lirë. Liria e vërtetë është e pakontrollueshme, ndërsa fotografia ta jep atë në një formë si të menaxhueshme. E ndalon për një sekond, e rregullon, e filtron dhe mendon se tani ke nën kontroll edhe kuptimin. Në thelb, ajo është frika që po e rregullon, jo momenti që po jeton. Fotografia për shumë kënd është një mënyrë për ta duruar realitetin, po jo për ta përjetuar atë. Se në vend që ta jetojmë, ngurtësojmë duke ju larguar jetës që po ndodh në atë moment. E mbajmë kështu si një provë që të mos ngrem akuza ndaj vetes, që nuk dija të jetoja atë moment. Por ka dhe diçka më të thellë se kaq. Fotografia nuk lidhet vetëm me nevojën për të mbajtur gjatë atë çast. Është edhe për të pasur një kontroll mbi harresën, ose mbi proçkat që mund të bëj kujtesa. Sepse pavarësisht se ti shikon një foto që e ke bërë diku, nuk di të thua shumë për atë foto. Kujtesa njerëzore ruan ndjesinë, jo faktin. Një ditë të kujton dritën, ditën tjetër aromën, ndërsa fotografia të jep iluzionin e stabilitetit. Në këtë kuptim jeta jonë është bërë burg i imazheve vetjake. Në to qeshim pak më shumë, dukemi pak më mirë, jemi pak më të lumtur, dhe sa më shumë e rregullojmë imazhin me efekte, aq më shumë i largohemi këtij realiteti. Por duhet ta pranojmë. Ka dhe një lloj nevoje në këtë burg që e krijojmë. Na mbron nga përmbytja e informacioneve të reja, prurjeve të reja, problemeve, sëmundjeve, vdekjeve. Duket sikur na jep një lloj rendi në rrëmujën e kohës. Fotografia është ulërima jonë për të thënë, ndalo pak. Në ekran mbetet vetëm ajo që s'kemi mundur, mbetet vetëm ajo që s'kemi mundur do të arrijmë për pikën tonë për të qenë të lirë. Për të ironisë, fotografia është mënyra njerëzore për të pajtuar që me faktin që i përkohshëm. Nuk mund ta ndalim kohën, por mund ta ftojmë atë për kafe. Kemi nevojë për këtë pushim të vogël nga rrjedha e përditshme që na shtyn të harrojmë. Në thelb, njerëzit fotografojnë jo për të ruajtur realitetin, por për të ruajtur veten brenda realitetit. Sepse siç të gjithë e dim, çdo lumturi nuk zgjat. Pavarësisht se ti bën përpjekje për ta mbajtur, dhe e bën një foto. Dhe ajo foto nuk është dëshmia e asaj që ke parë, po asaj që nuk dëshiron ta humbasësh. Në një farë mënyre, është një jo ndaj vdekjes. Një mënyrë për të thënë, ky çast do ik, do shkoj, por unë e pash, unë e jetova, unë isha aty. Dhe ndoshta, ky është kompromisi më i butë që mund të bëjmë me kohën. Në këto momente, unë do doja të dëgjoja La Bohème nga Solan. Jemi në emisionin Fijet dhe po flasim për fotografin. Po të kthejmë syt shumë vite më parë, do kujtojmë të gjitha fotot e vjetra që ke parë, hajde, se pozat për fotografët kishin një domethënie specifike.
Ti tregoje kush ishte një nën, një i dashuruar, një punëtor, një qytetar, një kryebashkiak. Sot, çdo ditë është portreti ynë zyrtar në fotot që ne bëjmë për t'ja u treguar botës. Secili prej nesh është fotograf, subjekt, redaktor. Dhe ndonjëherë një lloj mashtruesi, sepse i editojmë aq shumë ato foto se s'kan lidhje me atë që ne jemi realisht. Në rrjetet sociale nuk ruajmë më kujtime, ruajmë prova që jemi të përshtatshëm për kohën që jetojmë. Të rinj, të lirë, të lumtur, të bukur. Seriozisht? Fotografia duket sikur është bërë si raport mjekësor i lumturisë. Nëse s'ke foto në Instagram, ka një problem me jetën tënde. Në një botë ku të gjithë qeshin nëpër foto, e sigurt është që ka probleme të mëdha. Fotografia nga fusha e psikologëve përshkruhet si mënyrë komunikimi me pavetdijen. Njerëzit fotografojnë jo për të treguar se çfarë shohin, po për të fiksuar se çfarë ndjejnë ose pretendojnë të ndjejnë. Vetëm se me kalimin e kohës fillojnë besojnë dhe atë iluzion që kanë ndërtuar. Dhe kështu lind kontaminimi, prishja, kontaminimi i kujtesës. Ideja sa më shumë e shikon një foto, aq më shumë e ndryshon kujtimin ose përpiqesh të ndryshosh kujtimin. Është një lloj kështu photoshoperi i brendshëm që e kemi ndërtuar. Në fillim bëhet si një përpjekje për ta bërë kujtimin më të bukur, pastaj ti harron se ke qenë atë moment, shikon një imazh që thua, po ky kush është? Po kjo kush është? Dikur fotografitë ishin prove një realiteti, ndërsa sot janë propagandë e emocioneve vetjake. Mund të shohësh një çift që buzëqesh në një foto buzdetit dhe 5 minuta më vonë në lokalin më të afërt janë duke folur për ndarjen. Gjithsesi, fotoja do mbetet në Instagram sepse asgjë nuk i shpëton dot një marrëdhënie më mirë se sa një filtr që të ndriçon pak mollsat dhe të nxjerr bukur. E vërteta është që ne nuk fotografojmë më për të ndaluar kohën, por për ta korrigjuar atë. Për të fshirë lodhjen, rrudhat, trishtimin e syve, për të treguar që jemi të lumtur, të fortë, të dashuruar, madje edhe kur jemi as pak të tillë. Ndaj, në ditët e sotme fotografia duket sikur është bërë një mënyrë për të gënjur me shumë kulturë, në mënyrë masive. Një formë shumë e rafinuar e mohimit që mos më shih për atë që jam, po më shih për atë që shes. Dhe ndoshta ndaj kemi filluar të kemi probleme me kujtesën. Kemi parë aq shumë versione të vetes sa nuk e dim më cili është i vërteti. Në çdo album digjital fshihet një dramë e vogël ekzistenciale. Ajo midis si jam dhe si dua të jem, si dua të më shohin. Dhe kështu në kujtimet tona bëhen si ata frigoriferet modern me funksion dezinfektimi, pa baktere, pa aromë, pa jetë. Sot nuk ka shumë fotografi spontane. Ka njerëz që thonë, më bëj një foto sikur se kam mendjen. Në atë moment, realiteti zhduket dhe mbetet vetëm regjia. Ne nuk i kapim ndjenjat, por i inskenojmë ato. Dhe sa më shumë i inskenojmë, aq më të huaj bëhemi për veten, për atë që vetja jo ndjen në atë moment. Ka një pjesë të trurit që e di që kjo është një farsë dhe nuk është rehat. Po gjithsesi ti vazhdon bën 100 foto për të kapur momentin më të bukur që ta shesësh atë. Ndoshta për këtë arsye ky brez është më i lodhur nga kujtesa. Kemi fotografuar gjithçka përveç vetes së vërtet. Për te humorit, sa herë që falsifikojmë kujtesën, vërtet humbasim një copë realiteti emocional. Çdo filtr që përdorim është si një fjalë që nuk u tha dot, si një lot që nuk e lejuam të binte, dhe fotografia në vend që të na lidh me ndjenjën, fillon ta ndaloj dhe ta mohoj gati atë që kemi ndjer. Kjo është mënyra moderne për të mos u përballur me dhimbjen dhe një mënyrë estetike për të shmangur veten. E megjithatë, paradoksalisht, ne fotografojmë më shumë se kurrë.
Ndoshta sepse thellë brenda e dim që një ditë dikush do t'i shoh këto imazhe dhe ndoshta do përpiqet të kuptoj njeriu që ka qenë aty. Ndoshta sepse sa do ta fshehim trishtimin, duam të lëmë një gjurmë të vogël, edhe pse është pak e manipuluar. Sepse kjo është fotografia, një nevojë për të thënë unë kam jetuar, unë kam ekzistuar, unë kam shijuar, unë kam dashuruar. Vetëm që kam bërë aq shumë foto sa nuk e kuptova fikse kur i bëra gjithë këto gjëra. Këtu qëndron ndoshta dhe ironia e bukur e fotografisë moderne. Përpiqemi të ruajmë përjetësinë përmes një sekonde të falsifikuar. Një sekonde që nuk ka ekzistuar kur, por që e ndjejmë si tonën. Një sekondë që na ngroh më shumë se e vërteta. Pas gjithë atyre filtrave dhe dritave, bëj sikur se di që po më fotografon, vjen dhe një moment i çuditshëm. Ke parasysh atë momentin kur dikush të bën një foto krejt të thjesht, pa pozë, pa filtra, pa dritë. Por ti e sheh dhe të pëlqen, dhe jo se ke dalë bukur, por sepse sheh veten e vërtet. Sigurisht ti këtë foto nuk e poston asnjëherë, po e ruan. Ndoshta kjo është dhe fotoja më e ndershme që ne kemi. Në ditët kur je bosh, të bësh foto, ndoshta të shpëton, jep kuptim ditës. Ndoshta disa nga ne i bëjnë fotot jo për t'i treguar, po për t'i parë, një lloj ditari. Sepse në thelb fotografia është një mënyrë për të parë sërish momentin dikur, dhe ndonjëherë kaq mjafton për të mos u mbytur. Disa studime u përpoqën të kuptonin pse njerëzit fotografonin. Dhe shumë prej tyre e përdorin fotografin për t'i përgjigjur pyetjes së famshme kush jam unë? Kush dua të jem? Si mund të jem? 3 pyetje që në çdo formë tjetër mund të duken të tepërta, por që përmes fotografisë duket sikur bëhen më të pranueshme. Sepse nëse unë t'i bëj këto pyetje në mënyrë të drejtë për drejtë, ndoshta ti do kalosh në pozita mbrojtëse. Ndërsa kur i përgjigjesh këtyre pyetjeve përmes imazheve, duket një lloj dorëzimi, një lloj pranimi. Një grua që kishte humbur bashkëshortin, fotografoi vetëm hijen e karrigës së tij bosh. Një djalë që vuante nga ankthi, bëri një seri fotosh me duart e veta që i dridheshin. Në këto imazhe nuk kishte teknik as kompozim, por vetëm ndjenjë. Ajo ndjenjë ishte kujdesi që nuk dinin si t'ia jepnin vetes ndryshe. Disa psikologë të e quajnë një akt reflektimi të butë të dhimbjes. Sipas tyre, fotoja lejon që vetja e dikushme dhe vetja e sotme të dialogojnë, të flasin, të mirë kuptohen. Në këtë kuptim, fotografia nuk është më për të ndalur kohën, por për ta pajtuar të shkuar me të tashmen. Ndoshta, për këtë arsye njerëzit që kanë humbur dikë fotografojnë gjithçka rreth asaj humbjeje. Shkopin ku mbaheshin, kravatën e preferuar, shamin që përdori në ditët e fundit të jetës. Janë foto që nuk janë bërë për të dalë bukur, janë foto për të mbijetuar. Është një mënyrë për t'i dhënë trupit kohë që të pranoj dhimbjen, ndërsa mendja ende nuk mundet, po lufton. Kjo është ajo që ne në gjuhën e thjeshtë e quajmë nuk dua ta harroj, dhe përpiqem të ruaj, të fiksoj imazhe. Është një formë terapie, e heshtur, e avasht, pa like në Instagram apo Facebook, pa rezultat më njëhershëm. Por është një lloj terapie e rëndësishme.
Ndoshta ndonjëherë më shumë kujdes kemi për këndin e kamerës sesa për njeriu që jeton në anën tjetër. Dhe kjo është shumë tronditse. Ndaj dhe fotot terapeutike janë më të vërteta. Sepse në ditët e sotme, siç e thash edhe më sipër, duket sikur pas çdo fotoje kërkohet një lloj përfshirje të tjerëve, nevoje për të pëlqyer, nevoje për të komentuar, nevoje për të diskutuar, nevoje për të zënë një vend në shoqëri. Dhe gjitha kjo është kaq falso. Fotografia e vërtetë është ajo që nuk e ke bërë për të dukur, por që të mos është dukesh. Ajo që ruan ndjenjën, jo figurën. Atë që ti nuk ke nevojë ta ndreqësh me filtra, sepse nuk e ke bërë për ta treguar, vërtet për ta kujtuar e ke bërë. Atë që mund ta shohësh pas shumë vitesh dhe të gëzohesh si fëmijë. Dhe ndoshta ky është kuptimi më i pastër i fotografisë. Të kujtoj jo si dukeshim, por sa bukur kemi jetuar. Sepse kujdesi në thelb është një mënyrë për të qëndruar brenda kohës, pa u fshehur pas saj. Hajde, kam idenë që tani kemi De Pedron. Ndoshta gjithë kjo histori me fotografinë është thjesht përpjekja jonë më njerëzore për t'u marrë vesh me kohën. Nuk e ndalim dot, nuk e kthejmë dot pas, por e kapim për një sekondë dhe i lutemi të rri këtu, të mos largohet. Dhe ajo duket sikur për një çast na bind. Dhe ne bindemi që atë moment do e përjetësuam. Në çdo fotografi që kemi ruajtur ka një lutje të vogël, në ato të fëmirisë. Kërkojmë pafajësinë që nuk kthehet më. Në ato të dashurisë, përpiqemi të ruajmë çastin kur mendonim se do të ishte për gjithmonë. Në ato të humbjes, duam të sigurohemi që nuk do harrojmë fytyrën, as dritën e syve. Ndonjëherë, kur shoh një foto të vjetër të fëmirisë, më kujtohet dita. Ndoshta jo më aq detaje dita, por shumë qartë ndjesia. Dhe kjo është gjë më e çuditshme që bën mendja. Nuk ruan faktin, por ruan emocionin. Një dritë në sfond, një këmish, mënyra se si mbaje kokën. Ndonjëherë kaq mjafton për të rikthyer jetën atij momenti, jetën asaj kohe. Kështu funksionon kujtesa emocionale. Jo e përkryer, e çrregullt, por me kaq jetë. Dhe për këtë ti e di, asnjë aparat nuk mjafton. Në kohën kur gjithçka fotografohet, ndoshta dhurata më e madhe që mund t'i bësh vetes është të mos bësh aq shumë foto. Të jetosh atë moment pa e ndjer nevojën për ta dokumentuar. Të mos e ndash atë çast me botën, por ta ruash si diçka tënde mes teje dhe jetës. Çastet më të bukura nuk kanë dëshmitar. Ndaj dhe janë të bukura. Ndoshta ndaj dhe janë më të vështirat për të kapur. Në fëmijëri nuk kishim aparat, por ruajmë ende imazhin e nënës, fytyrën e saj tek dritarja, dritën e oborrit, aromën e bukës së thekur në mbrëmje, aromën e kafes së gjyshes në mëngjes. Këto janë fotot e para që bëm me trupin ton, jo me një aparat. Dhe ndoshta ato janë të vetmet që nuk gënjejnë. Ndoshta nuk fotografojmë as për të dukur, as për të harruar, por për të pranuar. Për t'i thënë vetes ky është kujtimi im. Një dëshmi e vogël njerëzore që nuk kërkon as estetik, as pëlqime, as filtra.
Dhe nëse një ditë do të gjej dikush, do të gjej një nga fotografitë tona të vjetra, ndoshta nuk do të shoh se si kemi dalë. Ndoshta do të shoh edhe se si kemi qenë. Ndoshta fotografia më e bukur është ajo që nuk u bë kurrë, sepse ishim shumë të përfshirë duke jetuar, aq sa nuk kishim kohë të ndalonim për të bërë një foto. Të falenderoj për këtë buzëqeshje që ke në fytyrë sot. Natën e mirë.